Fillojmë, jenë mirë dita me vendimin e kuvendit nr. 25 të vitit 2021 për ngritjen e Komisionit Hetimor të kuvendit për hetimin e shkeljeve të rënda kushtetuese nga Presidenti i Republikës, është ngritur ky Komisioni Hetimor me këtë përbërje. Alket Hyseni kryetar, Myslym Murizi zvëns kryetar, Antar, Klotilda Bushka, Vasilika Hysi, Elena Gjina, Spartak Braho, Halil Jakimi, Nikolin Staka, Alin Qarçani. Të gjithë antarë dhe komisionit janë të pranishëm. Antarë zvëndësus për këtë komision janë Ermonela Felaj, Grupi Parlamentari Partisë Socialiste, Gjemal Qefalije, Grupi Parlamentari Partisë Socialiste, Edmond Stojku, Grupi Parlamentar Demokraci dhe Drejtësi, Eugen Bojagji, Grupi Parlamentar Demokraci për Drejtësi. Vendimi i kuvendit për ngritjen e këtij komisioni hetimor është botuar në fletoren zyrtare nr. 68 datë 5/7/2021 dhe ka hyrë në fuqi menjëherë. Bazuar në nenin 11.1 të ligjit 8891 të vitit 2002 për organizimin dhe funksionimin e komisione hetimore të kuvendit, mbledhja e parë e komisionit thirret nga kryetari dhe zvëns kryetari i tij jo më vonë se 3 ditë nga data e marrjes vendimit për krijimin e komisionit. Po sipas këtij ligji dhe këtij neni pika 4, përcaktohet se kryetari deklaron qëllimin e ngritjes komisionit, përcakton detyrat e komisionit si dhe planin paraprak të hetimit. Duke qenë në këto kushte, duke qenë se kuorumi është i pranishëm, mbledhja është e vleshme, unë doja t'u thoja nderuar koleg, por dhe opinionit publik, që ky është një moment i veçantë për parlamentarizmin, për Republikën tonë, është rasti i parë ku kërkohet drejt për drejt shkarkimi i Presidentit të Republikës nga një grup prej 49 deputetësh, të cilët bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe në rregulloren e kuvendit i kanë drejtuar një kërkesë kuvendit. Pikërisht vendimi i kuvendit është bazuar mbi këtë kërkesë për ngritjen e këtij komisioni hetimor. Nga momenti që secili nga ne antarët e këtij komisioni jemi mandatuar nga kuvendi për te i bindjeve tona personale, për te i bindjeve tona politike, unë i bëjthirje gjithë antarëve që tashmë detyra jonë është detyra një ekspertit caktuar nga kuvendi, ekspertit cili bazuar në hetimin që do të bëj ky komision, në provat që do të administrohen, bazuar në një plan hetimit cilin së bashku do të ndërtojmë, bazuar në dëshmi apo informacionet që mund të meren nga burimet të tjera apo nga dëshmitarë, bazuar në dëshminë e Presidentit të Republikës dhe bazuar në bindjen tonë të brendshme të marrim vendime të cilat do të jenë të drejta, pa paragjykuar procesin, vendime të cilat do të hyjnë në histori, vendime të cilat në rast të parë duhet të kenë parimin e Republikës parlamentare në themel të cilës është kuvendi dhe nga ku burojnë dhe kontrollohen në bazë të kushtetutës të gjithë institucionet dhe pushtetet e tjera. Në këtë këndvështrim, për te anës tonë politike, këtu do të bazohemi vetëm mbi detyrimin tonë kushtetus dhe mbi rregulloren e kuvendit dhe ligjin për komisionet hetimore. Nuk dua ta zgjas, kjo është mbledhje konstituive, së bashku me nënkryetarin e kemi thirrur, ashtu si kurse përmenda, në zbatim të detyrimit apo përcaktimit në ligjin përkatës për funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit, dhe duke qenë se edhe kuorumi që përmenda është në përputhje me këtë, madje janë 100% të antarëve, jemi në rregull për të vijuar mbledhjen. Sipas ligjit, më duhet si kryetar që të paraqes qëllimin e ngritjes së këtij komisioni dhe detyrat e këtij komisioni. Objektivi, qëllimi i këtij komisioni përcaktohet pikërisht nga vendimi i parlamentit për ngritjen e këtij komisioni, edhe ky iniciuar dhe i bazuar mbi kërkesën e deputetëve. Do bëjmë dije se sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, ngritja e komisioneve është i detyrueshëm sa kohë që ka një kërkesë e cila është në përputhje me parashikimet e kushtetutës, me numrin e firmëtarëve, me kërkesat që bën në referim të neneve përkatëse
dhe paraqitur në formën dhe procedurën e caktuar. Kjo është parashikuar në kushtetut, kjo është parashikuar edhe në rregulloren e kuvendit, ku Komisioni i Ligjeve pasi I kaloi nga kryetari kuvendit kërkesa, kreu procedurën e tij, zhvilloi mbledhjen, I bëri kërkesë presidentit të Republikës apo I bëri me dije të drejtën e tij për të dëgjuar, presidenti I Republikës në afatin e kërkuar nga komisioni nuk u paraqit, duke e njoftuar Komisionin e Ligjeve për një pamundësi të tij për këtë afat për të paraqitur, por është e drejta e presidentit. Më tej Komisioni I Ligjeve paraqiti një raport kuvendit dhe kuvendi dje me miratimin e raportit vendosi dhe ngritjen e këtij komisioni. Me objekt të punës të tij, A, hetimi dhe verifikimi nëse aktet e kryera dhe deklaratat e dhëna nga presidenti I Republikës gjatë periudhës përpara dhe gjatë fushatës zgjedhore, si dhe në ditën e heshtjes zgjedhore të prillit 2021, përbëjnë shkelje të rënd kushtetuese. B, verifikimi I pasojave të këtyre akteve në raport me parimin e unitetit popullit, prishjen e ekuilibrit politik, të qetësisë publike, nxitjen e urrejtjes dhe dhunës, vënien në rrezik të jetës së njerëzve, ndërhyrjen dhe intimidimin e institucioneve publike, dëmtimin e imazhit dhe reputacionit të vendit, si dhe marrëdhëniet me partnerët strategjik të Republikës së Shqipërisë. C. Verifikimi I akteve, sjelljeve dhe qëndrimeve të caktuara të presidentit të Republikës në raport me rolin dhe pozitën e tij kushtetuese. Ky ishte objekti I punës, pra qëllimi I veprimtarisë. Jemi të detyruar të qëndrojmë strikt në këtë objekt pune, I cili thash bazohet nga vendimi I komisionit. Doja të bëja me dije se mbledhja zhvillohet live, transmetohet nëpërmjet platformës komunikimin nga kuvendi. Në zbatim dhe detyrës dhe të përcaktimeve në rregulloren e parlamentit për transparencë të plotë të veprimtarisë së kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Në zbatim të ligjit, ne kemi dhe një detyrë në mbledhjen e parë, ky komision duhet të zgjedhë një sekretare, ashtu sikurse duhet të bëjmë dije se administrata e kuvendit Sekretari I përgjithshëm ka vënë në dispozicion të këtij komisioni sekretariatin teknik, I cili do të asistoj këtë komision me ndim, duke pasur në përbërje ti dhe këshilltar të vyer me eksperiencë në çështjet kushtetuese. Sa I takon sekretarit të këtij komisioni, në cilësinë e kryetarit, do të propozoja që sekretari I komisionit të jetë kolegi I nderuar Klotilda Bushka. Ka ndonjë propozim tjetër nga anëtarët e komisionit? Hedhim në votim, atëherë kush është dakord me zgjedhjen e zonjës Bushka si sekretare? Të gjitha votat pro, atëherë urime sekretare. Në kuptim të funksionit dhe të konstituimit të këtij komisioni, pas zgjedhjes sekretarit, ashtu sikurse është e përcaktuar në ligj, kemi një rend dite të përcaktuar ku në vijim pika e 4 është miratimi I planit paraprak të hetimit. Secili nga ju ka një dosje pune në cilën është edhe plani paraprak I hetimit. Ashtu si kurse keni në dosjen e punës, vendimin e komisionit, urdhrin për thirrjen e mbledhjes, keni kërkesën e paraqitur nga deputetët, të njëjta gjëra, të njëjta dokumenta, I keni edhe në rrugë elektronike. Po ashtu, për çfarëdo që të keni nevojë, për bazën ligjore, do të keni kopje të rregullores, kopje të kushtetutës, kopje të ligjit për komisionet hetimore dhe çdo akt tjetër që do të jetë I nevojshëm. Për me dija antarëve të komisionit që për çdo kërkesë që mund të kenë, mund të drejtohen sekretarisë teknike, e cila do të vërë në dispozicion çfarëdo nevoje që keni ju në funksion të përmbushjes së kësaj detyre të rëndësishme. Po, këtu tek aktet është e domosdoshme
aktet ligjore, që ne të kemi përveç kushtetutës, ligjit për kodin e procedurës penale, kodit zgjedhor, organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore, si dhe raportet e Komisionit Venecias. Bushka se ty do të bjerë për pjesë kjo punë, të kemi dhe raportet e Komisionit Venecias dhe vendimet e gjykatës kushtetuese, të cilat në disa raste kanë trajtuar marrëdhëniet me presidentin. E para, e dyta. Dhe më thënë, unë kam qenë pjesëtar në disa komisione hetimore. Do të kërkoja që të përcaktohet këtu pike veçantë fondi që duhet vihet në dispozicion për komisionin hetimor. Pra, ky komision i akordohet një fondi posaçëm. Ta kemi ne këtu, sepse do nevojitet për ekspert, për gjëra të tjera, etj. Ta legalizoj, me gjithë se thuhet që sekretari përgjithshëm kështu ashtu, por kryesari, ngarkohet sekretari përgjithshëm, marrë masa nevojshme për zbatimin e vendimit dhe të ngrejë sekretariatin teknik me shtetjet dhe primtarisë komisionit në kushtet të nevojshme logistike për veprimtarinë e tij. Do të thënë, të ketë parasysh fondin që vjen në dispozicion të komisionit. Lidhur me planin para prak të hetimit, si çështje, unë do të sugjeroja. Ne jemi kuazi gjykatë, ose kuazi prokurori. Ne në është dhe në dorë për të hetuar një çështje, mi bazën e cilës do të arrimë përfundime, ka shkelje të rëndë, apo s'ka shkelje të rëndë, Presidenti e Republikës, që përbën edhe thelbin dhe përfundimin e punës të komisionit. Pra ngritjen e akuzës që presidenti ka shkelur apo s'ka shkelur. Që do të thotë, ne duhet jemi shumë korrekt me median. Për mua, as prokurori, as gjykata nuk duhet të flasin publikisht. Që nga ky moment duhet të ndalohen ne mund të caktojmë një njerëz që të flasë në emër të komisionit, kryetaria, nën kryetaria të tjerë, por ne nuk duhet të prononcohemi që presidenti kështu apo presidenti ashtu. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm në këtë çështje me qëllim që të shmangim edhe akuzat që mund na bëhen që për prononcime të pa matura. Dhe plani jetimit, nderuar kryetar, ne do të na nevojiten të njohim jo vetëm deklarimet e presidentit, sa i është thelbi të rashkeljeve, të shoqëruara këto dhe me veprime aktive, por edhe filmimet. Nuk i duam vetëm të shkruar, ne duhet kemi tabelën atje, e t'i shohim publikisht, të tëra çfaqet, apo ato imazhe të cilat akuzohet presidenti i Republikës. Kjo është më mirë për ne, kur i shohim, kur i dëgjojmë vetë, por dhe për publikun. Kaq kisha unë, faleminderit. Faleminderit, zoti Brau. Bashkohem me këshillën tuaj, këshill e vyrë për gjithë antarët e komisionit, që për shkak të delikatesës që ka ky komision. Kur prandaj dhe unë ndryra në fillim dhe thash që për te i bindjeve tona politike, misioni jonë tashmë është vetëm për ballë kushtetutës dhe ligjit. Ne kemi thënë që nuk është në i knajsi e madhe që të ngrihet ky komision. Nuk
besoj në jetën parlamentare nuk është kënaqësi që të ketë ngjarje të tilla, por në kushtet ku jemi ne duhet ta marrim me kujdes, me gjakthotësi. Dhe ajo vërejtja juaj që të mos kemi komentet pa vënd, ne antarët e komisionit, unë besoj që duhet përbëj mënyrën e punës tonë, do tjetë regullë sjellje i këti komisioni, komisionit cili do të hartoj dhe një regulore, zoti Brau, dhe pa tjetër që këtë gjithë do të apërcaktojmë në regulore. Nuk është se kanë do indales në kushtetut apo në ligjë, por në pikpamjen etike, ajo vlen dhe vlen shumë. Së dyti, përsa i takon planit e hetimit, sot paraqesim vetëm një plan para prak, plan cili pa tjetër që nuk është përfundimtari, në mbledhjen tjetër do të marim sugjerimet e se cilit nga antarët për të definuar një plan përfundimtar hetimi, në mënyrë që të kryojmë një ekspozet të plot, të sigurojmë prova të çdo pretendimi të ngritur në kërkesën e 49 deputetëve dhe në vendimin e Kuvendit, apo probleme që mund të dalin nga dëshmitar, nga institucione, cilat janë të nevojshme për të sqaruar nga ky komision. Sa i takon planit të sotëm para prak, i cili është detyrë e kryetarit për t'ja paraqitur këtij komisioni, ai bazohet në njoftimin e presidentit të Republikës në lidhje me objektin hetimit, ngritjen, pikrisht për ngritjen e këtij komisioni të morë, si dhe të drejtën që ka presidenti për të shprehur në këtë komision, nëse presidenti do të da vlerësoj dhe që të vi është e drejtë e ti, po nga ana tjetër ky komision, për te të drejtës e presidentit, ka dhe të drejtën e ti si komision për të thirur presidentin në një dëgjes që nëse ne e vlerësojmë si të domosdoshme pranin e presidentit ti. Pik tjetër e planit para prak është marja dënave zyrtare dhe jo zyrtare që njihen publikisht nga institucionet lidhur me objektin e hetimit të këtij komisioni. Këtu do të mbahet parasysh në planin përfundimtar kërkesa juaj që të kemi përveç dokumentacioni shkresor edhe pamje filmike apo të dhëna nga ama mbi publikime në portale, në rrjetet sociale apo në media të caktuara. Pike 4 është e planit paraprak është përgatita miratimi planit përfundimtar të hetimit. Do të kemi një pikë të 5 caktimin të ekspertëve vendas apo të huaj nëse do ta gjykojmë mbi marrjen e ekspertizës që kërkon një uri të posaçme sipas objektit të hetimit dhe unë besoj që do të jetë patjetër e domosdoshme që të kemi konsulencën e të paktën një ose dy ekspertëve konstitucionalistë, cilët do të na ndihmojnë me çështje të doktrinës apo të jurisprudencës së gjykatës sonë kushtetuese, të gjykatave të tjera kushtetuese të vendeve demokratike apo të gjykatës evropiane. Dhe në pikë 6 do të kemi një seancë dëgjimore me presidentin e Republikës së Shqipërisë. Si pikë 7 është verifikimi, shqyrtimi dhe analiza ligjore e provave, rrethanave, fakteve dhe ato që dalin nga seancat dëgjimore apo nga tërësia e hetimit të kryer. Si pikë 8 do të jetë përgatitja dhe miratimi i raportit përfundimtar që ky komision do t'i paraqisë Kuvendit në seancë. Pastaj do të jetë Kuvendi i Republikës së Shqipërisë mbi bazën e raportit që ky komision i dëmor do të paraqisë për të vendosur me 2/3 nëse ka shkaqe të parashikuara nga kushtetuta për shkelje të rënda të kushtetutës për t'ja paraqitur më pas gjykatës kushtetuese, po pa paraqitur fare këtë proces, ne të fokusohemi në punën tonë të këtij komisioni. Sa i takon pretendimit tuaj për buxhet, zoti Brau, ju bëjmë dije se në vendimin e komisionit është ngarkuar administrata e Kuvendit, sekretari përgjithshëm për krijimin e gjitha kushteve të punës të këtij komisioni, që patjetër përfshin dhe çështjet financiare, të cilat do të jenë të mbuluara të gjitha. Nuk kemi asnjë pengesë për thirrjen dhe marrjen e çfarëdo lloj ekspertize, për thirrjen e çdo dëshmitari, për marrjen e çdo prove që ne do të gjykojmë. Koha e punës, afati i punës së këtij komisioni është maksimal 3 javë, prandaj do t'ju kërkoj edhe mirëkuptimin tuaj
duke u falendëruar së pari për praninë tuaj në këtë ditë të shtunë, por fillimi I veprimtarisë kushtëzohet nga ligji brenda 3 ditëve dhe brenda 3 ditëve punë. Prandaj dhe filluam sot dhe ndoshta do të ketë edhe ditë të tjera pushimi zyrtar që nuk e pengojnë kuvendin për të ushtruar internetin, ku ne do të mblidhemi në mënyrë që në afatin e caktuar nga kuvendi ta përmbyllim detyrën tonë me sukses. Ka ndonjë çështje tjetër? Po, zonja Hysi. Faleminderit zoti kryetar. Unë do doja edhe në kuadër të transparencës që në përfundim të çdo mbledhjeje të komisionit, pavarësisht se komisioni mbledhjet e komisionit transmetohen live, të ketë një njoftim për gazetarët, një njoftim shtypi, I cili të japë një informacion për çfarë është diskutuar dhe vendimet. Kjo do të ishte e dobishme me qëllim që ne, asnjëri nga ne mos flas, dhe unë pajtohem me propozimin që bëri kolegu Braho, që nga ky moment ne nuk kemi sugjerimi, nuk kemi asnjë të drejtë të dalim në media, të prononcohemi, të japim mendime, edhe të shprehemi për aq kohë sa jemi anëtar të këtij komisioni. Por media dhe publiku I gjerë ka nevojë të kenë një njoftim për shtyp, pasi njoftimi që ne nxjerrim në faqen e Kuvendit, që umblodh komisioni me përbërje dhe diskutoi këtë, nuk është, do të thosh, një I plot dhe I përshtatshëm për kërkesat dhe kërshërinë që ka media. E dyta, duke uruar kolegës Bushka suksese në detyrën që ju ngarkua, lidhur me planin para prak dhe faktin që ne kemi vetëm 3 javë kohë, do të ishte mirë të kishim një planifikim kalendar. Dhe ky kalendar do të ishte I domosdoshëm. Unë e kuptoj që do ketë dinamik, sepse 3 javë janë, por nëse ne do të bënim një kalendar sikur se e kemi bërë edhe për komisionet hetimore parlamentare, kjo do të orientonte shumë mirë punën e sekretariatit të komisionit, punën e antarëve të komisionit, por do të krijonte mundësi, qoftë për presidentin e Republikës, apo për të gjithë dëshmitarët që do të thiren, që të planifikojnë kohën dhe mos të vijemi parat papritura për të thënë që kam agendë, nuk kam mundësi, dhe të nxjerrin arsyet të tjera që mund të jenë edhe objektive, por mund të jenë dhe subjektive. Lidhur me rregullore, ne kemi modelet rregulloreve të kuvendit, ndoshta një draft të rregullores mund ta kemi në mbledhjen ta diskutojmë në këtë fundjavë me njëri tjetrin dhe ta miratojmë në mbledhjen më të parë të mundshme pas mbledhjes së sotshme. Faleminderit. Faleminderit zonja Hysi. Pa tjetër që unë thash orët janë të shmuara për këtë komision, do të detyrohemi të punojmë edhe gjatë fundjavës, kështu që sekretaria do të na vërë në dispozicion një projekt rregullore, cilës se cili nga ju mund të shqyrtoj, mund të pasuroj, në mënyrë që në mbledhjen e arshme të fillim javës që vjen, të miratojmë rregullore dhe pa tjetër do të miratojmë, si kurse është përcaktohet në për mbledhjet vijuse, edhe kalendarin, por sot është mbledhje konstituive dhe si pas ligjit janë të përcaktuara pikat e rendit të ditës dhe hapat që ndje ky komision. Dhe kërkoj mirëkuptimin tuaj që ne të jemi strikt në çdo hap që hedhim, ashtu si se përcakton rregulloria e kuvendit dhe ligji posaçëm për komisionet hetimore. Ky komision bazohet, sikur se thash, përveç kushtetutës, në ligjin, në kodin e procedurave penale të Republikës së Shqipërisë, në kodin në zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, si bazë ligjore, ligjin për organizimin dhe funksionimin e komisionit hetimor dhe rregulloren e kuvendit. Këto janë busullat ligjore, të cilat ne do të ndjekim për të mos gabuar dhe për të kryer një mision specifik dhe të veçantë dhe delikat, sikur se e shpreha, të këtij parlamenti. Më duhet që ta jeth në votim planin para prak të hetimit, nëse nuk ka ndonjë koment, jo, ka zoti Murizi, po zoti Murizi. Zonja Bushka. Faleminderit zoti kryetar. Jo, I referohem vetëm diskutimit tuaj të fundit, në lidhje me bazën ligjore të komisionit, do kërkoja që në vijim të propozimit të zotit Braho,
të shtohet edhe e gjithë gama e opinioneve të Komisionit Venecias lidhje me këtë çështje, të jetë pjesë e planit hetimit. Paraprakë, sepse sipas procedurës në sot njoftohemi për një plan paraprakë hetimi, bijem dakord për të, dhe mbasi mbaron faza e mbledhjes së dokumentacionit apo administrimit të informacionit nga autoritetet përkatëse, më pas ne do të kemi një moment të dytë ku miratojmë planin përfundimtar të hetimit. Por duke qenë se bëhet fjalë për bazën ligjore, që është pjesë gjithashtu e planit hetimit, duhet të thënë që sot që pa diskutim, opinionet e Komisionit Venecias duhet të jenë pjesë e planit paraprak të hetimit. Pa diskutim, por ne jemi detyruar të zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese. Të përdorim një term të gjerë duke thënë çdo akt që gjykatës kushtetuese të Komisionit Venecias dhe të doktrinës dhe jurisprudencës që janë të nevojshëm dhe i shërbejnë. Mund të shihet një formulim, vetëm që ju vënë dijeni që vendimet e gjykatës kushtetuese për ne janë detyrueshme, kështu që janë tek pjesa e planit hetimit, edhe jo të gjitha ligjet do të citohen plan hetimi. Ne flasim për ato që lidhen me objektin e punës të këtij komisioni. Dhe opinionet për shembull të Komisionit Venecias janë pa diskutim të posaçme për të marrë shqyrtim. Ndërkohë, ka shumë ligje në Republikën e Shqipërisë që ne do na duhet t'i përdorim gjatë komisionit. Kjo s'do të thotë se janë ke plani paraprak i hetimit ne nuk i përdorim. Po flasim për atë që i shërben thelbit të objektit të gjykimit. Faleminderit. Faleminderit. Ja ta marr zoti Murizi me që e kemi ndërprerë dhe pastaj zonja Gjina. Po të faleminderit kryetar, dashur tek hapat procedurale që do të ndiqet nga komisioni tek pika e 3. Shoh marrjen e dënave zyrtare dhe zyrtare që jenë publikisht në institucionet lidhur me objektin e hetimit. Do doja që të emër të komisionit, se komisioni është dakord, të kërkoj informacion zyrtarisht agjensive lizbatuese shërbimi informativ kombëtar, drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit, drejtorisë antiterrorit për të njoftuar ne si komision e çfarë informacionesh kanë pasur këto agjenci lizbatuese gjatë 30 ditëve fushat, çfarë ndikimi dhe efekti kanë patur në elementet kontingjent të shoqërisë shqiptare deklaratat publike të presidentit të Republikës për nxitje dhune, pra duhet në vend dispozicion dhe ata, se si e kam parë ata situatën underground, nga thirrjet publike apo veprimtaria publike e presidentit të Republikës, e cila nga 49 deputet mazhorancës, kërkues për ngritjen e këtij komisioni hetimor, është gjykuar që ka qenë cënim të drejtave të tij kushtetuese, prishje suverenitetit të kombit, ka shkel kodin zgjedhor. Pra, dhe mendoj që siç thotë dhe kodi i procedurës penale për pjesën e materialeve që do të na vinë nga agjencitë ligjzbatuese, që janë konfidente, nuk kam pse janë publike, meqense ky është komision hetimor. Sa deklaratat publike të çdo antarit komisioni ashtu si ai e gjykon, pa cënuar thelbin e hetimit dhe pa shkelur kodin e procedurës, nuk besoj që kanë gjë hermetike se duke u lakmu fort që të mos flasim media, do na paragjykojnë sikur kush e di çfarë po bëjmë dhe po i bëjmë puç apo po ku diun po gërmojmë në dhe për gjet të pagjetrën. Ta janë publike ato fakte që kërkoi zoti Bravo, të merren gjitha deklaratat publike të presidentit të Republikës, por pas kësaj do të kërkoje nga agjencitë ligjzbatuese, sepse ka edhe ndoshta me aq sa un kam informacion konfidencial, ndoshta ka takime me element të botës krimit, ka takime për qëllime elektorale, ka patur apo jo takime me individ që mund të nxisnin dhunë, ka patur i farë tentative për të organizuar me 25 apo post 25-ës në varësi të rezultatit revolta, por edhe këtë ne nuk jemi kompetent asnjëri nga ne, duhet na i vënë dispozicion agjencitë ligjzbatuese të veni nëpërmjet kërkesës zyrtare që duhet bëj komisioni. Kaq kisha, faleminderit. Faleminderit zoti Murizi, zonja Gjina. Faleminderit zoti kryetar. Atëherë në vijim të diskutimit që bëri dhe zoti Brahë për zonja Buska lidhur me raport me Komisionin e Venecias dhe opinionet e tij patjetër që janë duhet të jenë pjesë e legjislacionit që do përdorim, por unë do të lidhem vëmendje që neve duhet përdorim dhe diskutimet që janë bërë nga hartuesit e kushtetutës dhe çfarë kanë pasur ata para siç u kanë thënë shkelje të rënd të kushtetutës. Pra mendoj që duhet vjen në dispozicion nga arshiva e Kuvendit
për të parë se cili ka qenë qëllimi I ligjvendësve apo atyre që kanë hartuar kushtetutën në këtë moment. Nga ana tjetër, do të thënë vëmendjen tuaj që të jemi shumë të kujdesshëm që të bëjmë njoftimin presidentit lidhur me qëllimin pse është ngritur komisioni, objektin dhe do ju kërkoj atij që të sa më të kujdesshëm duke bërë një njoftim të plotë, të arsyetuar, pa munguar asnjë dhënë dhe asnjë dokumentacion që dhe ai të vjetë në djeni dhe t'i japim të drejtën për të mbrojtur dhe të përparaqitur para komisionit siç ati garanton kushtetuta dhe ligjet e këtij vendi. Pra do duhet jemi të kujdesshëm te kjo pjesë që aty mos I mungojë asnjë informacion lidhur me ne, me çfarë neve jemi duke hetuar dhe çfarë qëllimi ka ky komision. Lidhur me çfarë tha zoti Murrisi do isha shumë dakord, vetëm do kemi kujdes lidhur me nëse neve kemi të gjithë certifikata sigurie dhe a mundemi ne të gjithë vjemi në dijenin të këtyre informacioneve të klasifikuara, po është pjesë që I ngelet juve ajo, dhe unë po, por nuk kemi të gjithë isoj, se ne me qënë se jemi pjesë e Komisionit Sigurisë, unë dhe ti kemi, po tjerët nuk e di. Është pjesë e sekretariatit dhe juaj që ta keni të vëmendje këtë pjesë. Faleminderit. Zonja Gjina, të falenderoj. Mos u shqetësoni, e para bazuar në ligjin për funksionimin e Komisionit Hetimor, por edhe për ligjin për sekretin shtetëror. Duhet të jeti pajisur çdo deputet do ruaj sekretin shtetëror së pari dhe për në varësi të shkallës së klasifikimit të atij dokumenti, duhet të kemi dhe certifikatat përkatëse. Unë në emrin tuaj I kam kërkuar administratës që të filloj me njerë veprimet për verifikimin se kush nga antarët e komisionit nuk është I pajisur me certifikat dhe të aplikohet për pajisje me certifikat e siguris. Kështu që se cili do të komunikohet nga administrata, mos u shqetësoni dhe ata që s'janë të pajisur, se mund të ketë ndonjë deputet që nuk ka certifikat sigurie, dy janë pjesa tjetër e ka, kështu që besoj është që është do të zgjidhet, mos keni më rak për këtë aspekt. Së dyti, kërkoj mirë kuptimin tuaj, sot nuk do avancoj me planetimit, përveç faktit të përfshirje së bazë ligjore që thamë, planit para prak, sepse ka që është rendi ditës. Në mbledhjen tjetër, do të mirë presim çdo sugjerim tuaj, se çfarë veprime shetimore kërkoni juve. Duhet të kuptoj që çdo antar komisioni, bazuar në ligjin specifik, ka të drejtën të propozoj dhe pa u hedhur në votim merret parasysh kërkesa. Këtu kërkoj përsëri mirë kuptimin tuaj që duhet jemi të qartë, të sakt në atë çfarë kërkojmë. Të kërkojmë gjërat që kanë lidhje me objektin, gjëra që janë në përputhje me ligjin, në mënyrë që të mos krijojmë as debate, por dhe të shërbejmë funksionit që ne kemi si antar të këtij komisioni. Ka ndonjë merak tjetër sa I takon planit paraprak apo ta hedhim në votim? Atëre nuk ka, e hedhim në votim. Me këto sugjerime patjetër me sugjerimet që u than nga kolegja Bushka dhe nga kolegët e tjerë. Kush është dakord me planin paraprak të hetimit? Pra, të gjithë jemi dakord me 9 vota pro miratohet plani paraprak I hetimit. Atëherë, duke gjykuar se kemi përmbushur të gjitha pikat e rendit ditës dhe të gjitha kërkesat që ligji përcakton për mbledhjen e parë konstituive, duke edhe njëherë e konsideruar të konstituar këtë komision. Dhe me vendimet e rëndësishme që mori sot, le t'i urojmë këtij komisioni punë të mbarë, le t'i urojmë parlamentarizmit shqiptar suksese dhe vimësi në punën e tij, le t'i urojmë Republikës sonë të jetë e fortë, dhe efort bëhet kur institucionet punojnë në zbatim të kushtetutës, në zbatimin strikt të kushtetimeve të kushtetutës dhe të ligjeve të këtij vendi dhe asnjë fakt dhe element nuk duhet të paragjykohet. Edhe një herë ju kërkoj mirëkuptimin tuaj për shmangjen e deklaratave politike apo deklarata të zgjituara rreth veprimtarisë së këtij komisioni. Mbledhja tjetër do t'ju njoftohet nga sekretaria. Ju uroj punë të mbarë dhe fundjavë të mbarë. Mirupafshim.